Bashkimi Demokratik për Integrim sot ka filluar fushatën për zgjedhjet e parakoshme parlamentare nga Prespa, aty edhe ku është nënshkruar marrëveshja e Prespës. Naser Ziberi është kandidati i BDI-s për kryeministër shqiptar në Maqedoni. Ziberi më herët ka qenë zyrtar shtetëror në partinë politike PPD në vitet e 90-ta. Ameti, kryetari i BDI-s, ka thënë se me këtë propozim, shqiptarët nuk janë vetëm qiraxhin, por edhe zotë shtëpisë në Maqedoni. Pas dy dekadave luft e përpjekje, paralizimin e ëndrrës së kahmoçme të shqiptarve që në këto troje jetojnë jo si qiraxhi, po si zot shtëpie, zot shtëpie në shtëpinë tonë. Ne dim që kemi edhe shumë punë për para, por ato nuk na trëmbin, sepse kemi kaluar vështërsi e vështërsi të shumta, por kemi dalë dhe kemi qarë me sukses të gjitha valët e dalgët për para që na dilnin. Ziberi ka thënë se kjo është historike për vendin, pasi shqiptarët kanë kthyer besimin në institucione dhe kanë filluar të ndërrojnë. Jam i nderuar që qëndroj para jush dhe para qytetarëve të vendit ton si kandidat i parë për kryeministër në historinë e këtij vendi. Vetëm disa javë më parë, askush as që mendonte për një kryeministër shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Tani, i gjithë vendi po fletë, por jo vetëm vendi, po fletë rajoni, po fletë komuniteti ndërkombëtar, për një ide e cila mund të bëhet realitet. Naser Ziberi ka lindur në vitin 1961 në fshatin Laskarc të Shkupit, komuna e Sarajt. Ai ka përfunduar fakultetin juridik dhe aktualisht ushtron profesionin e noterit. Ziberi në të kaluarën ka qenë funksionari lart i PPD-s. Tre herë është zgjedhur për deputet në zgjedhjet e 1990-s, 1994-s dhe 1998-s. Në periudhën 1996-98 ka qenë ministër i Punës dhe Politikës Sociale, si dhe zëvendës kryeministër i Maqedonisë së Veriut.